Ka ndërruar jetë 22 vjeçaria keniane gjoja Ayoko, e cila u dhunua barbarisht në Tiranë disa muaj më parë. Lajmin e hidhur e ka bërë me dije nëna e saj Ruth Abongo, e cila ka thënë se 22 vjeçaria ndërroi jetë mëngjesin e së hënës në spitalin Kenniata në Kenia. Kujtojmë që 22 vjeçaria që prej gushtit të vitit të kaluar ishte në spitalin e traumës në gjendje kritike për jetën. Në 25 janar, Departamenti i Shtetit për çështjet e diasporës njoftoi se 22 vjeçaria do të dërgohej në vendlindje ku do të kurohej. Pran të afër me të saj, gjendja shëndetësore është përkeqësuar dhe sot ka mbyllur sytë për gjithmonë. Ngjarja e rëndë u shënua më 13 gusht, ku 22 vjeçaria Kenaine është dhunuar dhe është hedhur nga kati i dytë i banesës ku jetonte me qira në rrugën Pandeli Evangjeli në Tiranë. E reja punonte në një kazino në Tiranë dhe jetonte në Shqipëri prej janarit të vitit kaluar, por një natë ajo u gjetë hedhur pas pallatit ku banonte, e dhunuar brutalisht me kockat e ijeve dhe tre brinjve të thyera, si dhe me trauma në tru. Edhe pse kanë kaluar disa muaj nga ngjarja e rëndë, ende nuk është zbardhur se kush janë autorët që dhunuan dhe çuan në vdekjen e 22 vjeçares.